Të bëj një channel në përmjet emisionit Perspektivi kushtoj një rëndësi të veçantë kuptimit mbi rrezik shmërinë e kancerit të gjirit. Për këtë qëllim në mbyllje të fushatës së një mujore të ndërgjegjësimit të publikut mbi këtë rrezik, drejtuesja e këtij emisioni, Linda Kavaja, kishte disa nga pjesëtarët e bluzave të bardha dhe të organizatave që janë marrë dhe merren çdo ditë me trajtimin e kësaj sëmundje. Vizitat, kurimin dhe organizimin e fushatave ndërgjegjësuese. E përbashkët atyre ishte rëndësia që ka kryerja e mamografisë në kohë dhe masivizimi i saj, si në qytet ashtu edhe në zonat rurale. Nuk është se ka një shenjë paralajmëruese për kancerin e gjirit. Thjesht domethënë nëpërmjet depistimit, nëpërmjet mamografisë mund të zbulojmë lezione prekursore, pra që paraprinë zhvillimin e kancerit të gjirit. Të bësh një mamografi sot është kosto zero. Është kosto zero. Dhe kjo është shumë thjesht e matshme dhe shumë thjesht e verifikueshme. Në muajin tetor, madje, është dhe këtë e tregon dhe dyndja që kanë mamografit sot, për fat të mirë në Shkodër kemi edhe në poliklinikë, edhe në spitalin rajonal, si asnjë qytet tjetër në Shqipëri, atëherë mjafton të thjesht të shkosh me një kartë identiteti. Jo me këtë unë them, ju lutem, ambulanca lëvizjes se është krejt e vërtetë që nuk duhet të lëviz vetëm gjatë muajit tetor. Duhet të lëviz gjatë gjithë vitit. Dhe nuk është se duhet të lëviz, por duhet të informohet mirë komuniteti. Nuk duhet të shkojnë pukë, sepse ndoshta ato gratë e pukës munden me lëviz. Unë flas për njësitë administrative dhe gjegja ne, tani më vjen keq sepse unë nuk e kam numrin e saktë të banorëve, por është njësia administrative me popullsin më të madhe në bashkinë pukë. Që në voglit, pra të vajzat e reja, që në momentin që fillojnë të kenë formimin e trupit të tyre, ata duhet të mësohen që të bëjnë ata vetë kontrollin e gjinit, të dinë të njohin se çka nuk shkon, të njohin pra trupin e tyre në mënyrë që pastaj të ndjekin ato procedurat e tjera që është ekografia, mamografia e tjera.